Allahu s'e rrejti. Allahu na mush me rrejti. Ja. Ha? Fol, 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 fol. Agjërojnë shumë qytetarët e Ja, Prizrenit? nuk agjërojnë të kush, nuk agjërojnë, nuk agjërojnë. Koha që që në këtë të hongën të pi, të pi, të pi, sene, të pi alkohole, të pi këto, të pi. Do më thonë nuk po hani veç qebapa, se juve ju një Jo, veç jo, për jo, qebapa. jo, jo, na kanë ardhur qebapa deri këtu edhe atje kemi. E unë e shyqyr që nuk kam as G-klas e as Hermes s'kisha mujt me hongër këta qebapa shtirë. Për fund, edhe një çaj. Ora është gati 5 e për pak bëhet iftari. Gjindemi në qytetin e Prizrenit edhe kemi ardhur këtu për me pa nga afër se sa shumë po agjërojnë qytetarët e Prizrenit. Pasi që veç u ka mbet që këta agjërojnë mas shumti. Të pas parasysh që në Mitrovicë herën e fundit na thanë që këtu agjërojnë ma shumë se në për gjithë secilin qytet Kosovës. E mos na merrni fort për të madhe se agjërushëm, a do nisin mune, a do nisit munën me ju dridh durt, mundet me më pështill goja ka pak, po ndiqeni storjen e kqyreni se ku agjërohet mas shumti. A e majnë bajrakun hala Prizrenalit. Pasa për na tregon mas pari apo agjëron si vjen? Po, Agjërojnë shumë qytetarët e ja, Prizrenit? nuk agjërojnë të kush, nuk agjërojnë, nuk agjërojnë. Po, a? Ja, ja. Nuk gjinojnë shumë Prizrena? Ja, ja. E pse u të është? Që shko, shko, që shko, koha që që në këtë të hongën të pi, të pi, të pi, sene, të pi alkohole, të pi këto, të pi. A je musliman, nuk je musliman, katolik je, po mos Ramazan ti? Po, Allah e ka mund të bosët. faleminderit Inshallah shumë. Zoti, Zoti shpërblet në atë botën tjetër, e shim në atë botën tjetër, në atë botën tjetër kena mu pa, në atë botën tjetër pasqyra kena mu pa, ke mot Ramazanin po, je xhenet. Po. Ki bo kjer xhenem, ti e prejti xhenem. Tash. Ja ki bo veti, tha, e po tash shumë më thot, ai thot. A je monu për mua thot. Nuk i monu për mua, nuk i bo ky gjë, po neve. Sa më kam me të bo, mos, ose të ndihmoftë. A gjinojnë rinia në Prizren bat? Ja, ja, nuk gjërojnë. Nuk gjërojnë gjinia, gjinia. Do gjërojnë, do nuk gjërojnë. Rinia, këta të rritit. Këtu ku të vinë, hajnë më njerë bukë. Pa thirë Ramazani, po. Që? Po thot, po, po më Ramazan tash, në vjen shembull tash. Allahu s'e rrejti. Allahu na mush me rrejti. Ja. Ha? Fol, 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 fol. A mush me rrejti Allahu. A mush me rrejti Allahu ti. Allahu s'e rrejti, a rrejti vetin e rrejti. Mos e mos e rrejti. E rrejti vetë vetin e rrejti. Unë e rrej vetin, e prishi Ramazanin, e pi cigaren, edhe e di që unë am shenar, thot, bizone, ane, bravo të koftë. A e mon Ramazanin? Po, Sa vjet e ki? 72. Që sa vjet e agjëron? Më gjëroj unë që... Si më së më më Prej kur e mon vetën men? Po. E që shkon Ramazanin në Prizren? Mirë, është, mirë shkon. A del një natën kështu me shëtit ose na i sen Dal ose? më shëti, dal më asiri, Po. dal më... Shkoj në për shokë, bëjmë në për vizit, bëjmë iftare, bëjmë vine. Apo thirrni halone për iftarat që thirr ma herët? Jo, jo tash ti jo. Jo, ma jo tash. Po shkojmë jo. Nuk, Po. ja, po, Apo e agjërojnë rinia ma shumë? Vallai nuk bëj të trajtë, kjo një sen i msheft. Po, në shtëpi a e agjëron veç ti a e agjërojnë Ja, edhe edhe pjesëtar ti, tjerë? edhe grushoqja, djali, qika. A ke agjëru në herë Ramazanin? Po, Edhe qysh është Ramazani për mu ty? për veti shumë pak, kam pëlqen si 10 vite jam të jeninu, Po. shoqja nese ka nis për ja ka fillu për para. Po. E me tash unë ja kom fillu si 10 vite ja kom fillu, ama shumë po më do këtë letë. Let, Po, premten kam qenë këtu në xhami, po. e, masa ne ku jam dalë, shumë këfillë, që pak e më konë si dysysh i tërlukshëm, më kona Po. koha nxehtë. Kur dola këfillë si loti, Do më thonë kur i dalë për xhami se ke vrej që i dalë shumë ai këtja. shumë ma këfillë jam dalë. Apo pini çaj për Çaj, kafe, kret. për syfer. Po, kështu që ti jashta këtu problema, këtu afër që tu është. Po. Problem, soka, ujë, sena, ne këne shumë bukur. Çka është një ushqim që gjithë qysh e hani në Ramazan? Ushqimi janë është, do më thonë, për kaona, do më thonë, Kosovë, këtu në Përzen, shumë bukur është. Po. Nuk e gjystar ma mirë. Një ushqim kështu që e Jo, jo, e ndrojmë hajën, e ndrojmë ka herë hajmë në ndoj paqen, qebapa, salata, peshi, qysh të kombinon. Dje kam qenë në Gjakov, kam qenë. Po. Me shoqën e vllavit, do me thonë me familjen e shoqës, e kemi shku në Gjakov, kena hangër, ama edhe aty shumë bukur kanë në restoran. Do më thonë nuk po hani veç qebapa, se juve ju një Jo, veç jo, për jo, qebapa. jo, jo, na kanë ardhur qebapa deri këtu edhe atje kemi. Nuk e ndrojmë ushqimin. Sot hajmë qebapa, nesër e ndrojmë tjetër çka hajmë. Po, A, edhe një pyetje, ku po na propozon me hongër iftarin sonte? Sonte e kemi këtu te uji, e kum përgatit para se e u paraqita me ta. Po? Tha nuk ka tha problem, as je jashtë tha shumë bukur. Shumë mirë, ani pra po dojshëm me shku dhe na qaty me hongër sonte, se na sonte në Prizren jena. Qaty ku është rrethi i ujit e në ballë. Po? Qaty që jam. Ani, po kena me ju pa edhe atëherë, kena me pi çaj bashkë. Me emër Zotit. Pina këtu te xhamia çaj bashkë. O po, bën, edhe ashtu të bën. Po, mas iftari kena me pi çaj. Me emër Zotit, si jemi shnosh. Inshallah jena shnosh. Inshallah, inshallah. Shumë faleminderit. Inshallah ka pësoj mirë. Qysh është Prizreni për Ramazan? Çka bëni ju për Ramazan? Për Ramazan, që çka bëjmë, na. A e agjëron komplet familja, a veç ti? Komplet familja. Sa anëtarë jeni? Edhe të voglit. Edhe të voglit në gjëri. Edhe të voglit. Po. Sa vjet i ka ma i vogli që agjëron te ju? Ma, hala nuk shkon në shkollë. Hala nuk shkon në shkollë dhe agjëron? Po. A e kini, a ka dashtë Jo, e vetë, e vetë. Po e ka, ne e kemi një adet një euro, çdo ditë si, sa, e, e me... Do me thonë një jep një çdo ditë ka një euro? Po, po, ja, ja, japim. Po, po. me, me stimulu, stimulu. Me stimulu. Eh. Çka me hangër more sonte për iftar në Prizren? Çka han njeri këtu pos qebapa? Edhe pse qebapat janë shumë trend, kështu që unë dhe Adonisi sonte ka një peshe. Do me thonë hangrëm qebapa, te Beska në Prizren, e krytëm storjen, zani na erdh, kështu që e vrejtë se qysh shkon Ramazani këtu në qytetin e Prizrenit, e unë e shyqyr që nuk kam as G-klas e as Hermes, s'kisha mujtë me hongër këta qebapa shtirë. Për fund, edhe një çaj, edhe të gebofshe shihen tjetër ka.